Atëherë do të gatuaj amaranton. Perfekt, Fillimisht do po. të laj amarantin, do ta laj në sit. Tani këtu ke vaj, do të hedh freshin dhe kungullin. Po shtoj edhe karrotën. Po. O, dhe basi u skuqën gjithë të perime që kësha hedhur, shtova orizin, shtova dhe amarantën dhe po jap një të skuqur të letë. Okej. Okay. Ta shi këtu hodha dy lugë pesto genoveze, pesto genoveze dhe shtova pak vaj ulliri për ta holluar pak. Gati. Do t'i edhim si për nga kjo pesto që e kam holluar me pak vaj ulliri. Se jep shumë shije. Pra pesto nuk ja kemi hedhur brënda, jo, ja hedhim si për. Edhim si për ta servirur. Edhe pak copa djathi.